الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن اكتفى أثره إلى يوم الدين ثم ما بعد الله جل وعلا فلنروي وضعت نبيت ديمة فعالك الكوي نسأل الله وضعت بكيمة الله شوفي محمد صلى الله عليه وسلم بفامينة شوكة ضجدات شنجيك كتروك دين دين فونتك سيبوتا Ndërëvëzër këtë jemë përmendur se në kuadrë të trajtime të biografisë të pejgamberit sallallahu sallam është edhe trajtimi që ka të bëj me jetë përshkrimin e pejgamberit alaihi sallallahu sallam brenda familjes e ti. Si është ai në familjen e ti, në raport me antarët e familjes e kështë më radhë. Allahu xhallahu ala në Kur'an përmend se nga mirësitë e Allahut është që na ka mundësuar të kemi familje. Familje është begati, është rahmet. Familje është mirësi e madhe Allah Gjellë Gjellë. Prandaj, nëse besimtari kemi për obligim që të kujdesim për familje, të ruajmë familje. Nëse familje është bërthama e një shoqërie të shëndoshë. Dhe është mirësi e madhe se e të ardhmës në vendi. Nëse familjet janë të ndërtuara me bazat shëndosha, me edukat të duhur, atër dhe shëqëria dhe tjetë e tjilë, dhe nëse familja shtorët edhe shëqëria shtorët. Dhe Allah Gjellera, kur përmend elementet e një familje të shëndosh dhe të mirë, e këthen këtë në dy elementi kryesore, edhe pse ka të tjera, po përmend dy për tyre më kryesorat. Ku Allah Gjellera thëtë, vë gjale bejnë kumë me waddëten vë rahmet. Domthon, o min ayatihi, nga argumentet e Zotit xhallahu ala, nga faktet e ekzistimit të tij dhe begativet e tij ndaj jush është se ka bërë që unë nga moshkulli femrën të jenë bashkuar, të jenë bashkë, të krijojnë familje, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dhe bëri Allah mes jush që të ketë dashuri dhe mëshirë. Për këto janë dy elemente më rëndësi që përbën një familje shëndosh. Kur ka dashuri mes antarët familjes, duke filluar nga bashartët, pastaj të këfëmijet e kështë mëra. Dhe kemi përmanë të takim në kaluar se si ishte dashuria pejgamberit sallallahu sallam në familje ti. Bi qëka ndërtoj dhe si kuptoj këtë dashuri e pejgamberit alehi sallatu e sallam dhe i antarët e familjes. Elementi dytë që do të për të është mëshira. Si ishte mëshira pejgamberit sallallahu alehi sallam. Pa dëshim se të ndërdozër të gjitha veprimet e pejgamberit sallallahu sallam ishi mshirë. Nga se Allah Gjallahu ala ka dërguar mshirë. Si kësë edhe përmanë në Koran, vëma arsallaka illa rahmetan lil alamin. Ne nuk të kemi dërguar për të tërë posë të jesh mshirë për njerëzit. Dhe kemi thë gjithë në takimin e kaluar se gjdo virtët, gjdo mirësi që e gëzën të pejgamberit sallallahu sallam mundëzën dhe që të gjithë njerëzit përfitojnë pëjsoj. Edhe në këtë rast, nëse ka qenë pejgamberi sa mëshirë për të gjithë njerëzit, për gjitha krijesat, pa dyshim se nga kjo mëshirë e ti, kanë përfituar më shumë të kush antarët e familjes e ti. Anë gratë, fëmijë, e ata që ishin brenda kulmit të shtëpisë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të shumë të në rastë që flasim për mëshirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për dhimbshmërinë e ti, për mirëkuptimin e ti ndaj antarët e familjes. Sa për ilustrim vetëm të përmend disa prej tyre. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në fund të jetës së tij i u mundsua që të marrë një udhëtim tjetër të rëndësishëm. Ai është udhëtimi i haxhit. Në pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u nis për haxh në fund të jetës së tij. Dhe të ndërvozën në këtë haxh nuk ishte thjesht shkuarje dhe kalim, domthonë 100 kilometra në këmb. Ajo që e përbënte atë barën kryesore të këtij udhëtimi. Jo, edhe pse kishte barën vetë. Domthonë, më marr rruga gjatë dhe me ira shpëtinës, me gjitha rreziqet, dën këmbë, lodhje, mundim e kështu me radhë, kjo nuk ishte barra e pejgamberit alaihi sallam. Me pun këtë haxh të ndrozën kanë marr pjesë mbi 100.000 sahabë. Domthonë, para pejgamberit sallam ishte udhëheqë një karavani të 100.000 më tepër
besimtarë që ishin nisë për në haqë. Dhe sërë kalën të një pjesë aktuat rrugës, bashkan gjitëshin turë matë njerëzme. Sa që njërin nga transmituës e këti uthtimi thëtë, shikova për para dhe shihja njerëz sa shesynir. Në sa shesyn lërë kishtë njerëz. Shikoja djathas po aq njerëz, majtas po aq njerëz, turë modë njerëzve, nga rkesë. Për mëna gjithë këtë barë me pasë, pejgamberi sallallahu sallam, gjithë ta njerëz, gjithë kjo turë me modë njerëzish, nërsa aj e odheshte këtë karavan, aleyhi sallatu wa sallam. Edhe në këtë haqë, pejgamberi sallam ishte me tërë familje ti, edhe me gratë ti, dhe me gjithë antarët e familjit ishte në këtë haqë, sallallahu sallam. Në këtë haqë ndodhë në rase shumë interesante, që kanë të bëjnë edhe me besimtarët, por edhe me familje pejgamberit aleyhi sallatu wa sallam. Një nga rase që do të veqeja në lidhe me mshirën është rasti kur Safia, gruja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, filloi që dvonohet nga karavani, për shkak se u lodh deveja e saj. Udhëtim i gjatë, dhe deveja e saj nuk e përballoi dot këtë udhëtim dhe u lodh. Dhe pas sa u lodh, fillon të qeti, ngadalzon të hapat. Dhe në ngadalzimin e hapave dalin ngadalë filloi që të shkputet nga karavani. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i angazhuar me tërë këtë turp njerëzve, domthon, realisht pak më vonë e hetoi që Safia nuk është me ta. Dhe ku është Safia, i thanë kamet pak më mrapa. Dhe e pak më mrapa i bënte, domthon, është largësia e madhe për shkak të sikur të cika, gjatësia e karavanit ishte shumë e gjata. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të ndrozën nuk angazhoi dikën që me shikuar se ku kamet gruaja e tij apo. Edhe pse ishte, domthon, kishte me mështë me qine, po me mire njerës të gatshëm që të kujdesi për familje ti. Jo, me gjithë angazhimin dhe me gjithë baron dhe me gjithë prekupimin, aja angazhoj vetë. Dhe shkaj në fund të karavani dhe e gjithë Safien të shqetsuar për vonesën. E që kështë e frikë se pejgamberi s.a.s. po ecëte dhe shumë të presin dhe i këtë dalë të shkutin nga karavani dhe ndije e vetmuar dhe e praktisën në shkretinëm. Dhe posa pejgamberi s.a.s. me po, të mund aja shpërtheu në vaj. Nga emocionet, në qëfar e kështë ndodhë, nëme është edhe grua, është edhe emocionale. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam të ndërën kërë po në vaj, nëme është ashtë paramenane një tërkët nga rkesë që të cilën këtë rastat. Ashtë a fillimisht, asë nuk do të këtheje me shiku, por do të angazhën e do kënë, ose do të tënë të gjendu se kam punë matë mëja, kam punë matë rëndësishma, po? Ose, për shamu, kur do të kështë taku, nëse kish këmbinin e fjalë caktuar, pse po jetë ka zhvone, pse më mrapa e kështu me radhë. Kur ajo është për thënë vaj, edhe ja tha disa fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse jo në kuptim të kundërshtimit të si pejgamber, po sigurisht i thotë gruaja burrit apo si të kelon vet e ku mbla kështu në këtë aspekt. Para nëse të pejgamberi të tërë këtë angazhim me lodhje, është për rrezik që vetëm e parmenuosh nga artist, filloi më afshi lot nga faqja e saj Safias, edhe të angushlon të, të qësën të me fjallë më të mira, dhe mori vetë, i androj devën, i edhe një devën tjetër, dhe ma të afer saj, afer vetë që me i deshmu gjëtë rrugës për kujdes në ti për Safia në radiallahu ta'ala anhava. Këtë në aspekt një ashtë në duket, nisi, mështë a ju shumë e madhe, i po nëse e këten në rëthonat ku ishte pejgamberi s.a.s. e shese, sa ishte i mshirë shumë pejgamberi s.a.s. e mirë kuptoj gjenë nësaj dhe e mshiraj, me këtë do të fshive lëtësh me këtë afërsi, me këto shprejhje që e mirëkuptoj gjendën emocional të Safijës radiallahu ta'ala anha. Gjithashtu të nërëzëm në këtë uthim, Aishës radiallahu ta'ala anha i ndodhe një ngjarje që e ngarkoj me të vërtit Aishën shumë. Dhe e ishte se, dhe më honë, në haqë, duke shkuar haqë i parë dhe i fundit me pejgamberin aleyhi sallatu wasallam, dhe mundësi e madhe për të adhrua Allah Gjellera, më gjithë atyre viteve të shkputjes dhe pa mundësit me shku në qabe, Aisha radiallahu ta'ala anha sprovua me ciklin menstrual. Nëse gruat kur të vijë cikli, privohet nga shumë ibadete në haxhën. Dhe filloi me çajt Aisha radiallahu ta'ala anha kur hyni pejgamberi në tendrën e tij e pa Aisha duke çajt. Çfarë ka ndodhur? E kuptoi se domo i kishte ardhur cikli menstrual që do të pengonte pastaj nga shumë ibadete. Dhe sjuse pejgamberi më tha, "I tha mos më thotë kjo një çikë që Allah e ka caktuar për bijat e Ademit. Është punë normale." Dhe pasë filloi me asaj rrugë disa uzime që kishte mundësi me i bë ato punë edhe nëse është me ciklin menstrual. Pastaj përmendur u vonua më vonë derisa i kaloi që të ketë mundësi me tavaf me çapën, pastaj mundësi me umra. Në vazhdimisht e mëshironte Aishën për gjendjen që kishte mos me kthy pa i kry gjitha adhurime që i bën atij. Dhe kjo është mëshirë.
Ase ka mundon domon të kanë ndodhur dhe sprovu rreth aty e forma ndryshme që ndoshta çdo kush për një do të cilë veçanërisht me gjithë atë barr, me gjithë atë ngarkesë që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai shikoi këtë përkushtim, ai shikoi domon këtë vështirë të pejgamberit, këtë emocion, këtë dëmshmëri përballë situatave që ndoshta s'kishte ndonjë peshë të madhe përballë angazhimeve që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirpo, sikur që kemi vënë disa gjitha angazhime që kishte pejgamberi të ngarkesat nuk e bënin që ai të shkputet nga familja e tij. Nuk e bënin që ai të harronte atë anën e rëndësishme të kujdes për familjen që kishte bënë me dashurinë, me respektin, me mëshirën. Kto ishin gjithmonë të pranishme në familjen e pejgamberit, pavarësisht angazhimeve, pavarësisht situatës, pavarësisht ngarkesave, pavarësisht problemeve, sfidave që ballafaqohen me të pejgamberin, ajzon, veç gjithmonë ishte e pranishme dashuria, ishte e pranishme mëshira e kështu me radhë. Gjithashtu të ngrozë me një rast, pejgamberi si kusë e kemi cikë në takimin e kaluar. Dhe më thonë, pejgamberi si mi tënë të jetë originale. Mënoj, është e jetë e hapër. Andaj gjindë ka edhe gjira interesantë në familjet pejgamberi si më. Përshumë, Aisha e kundështonë pejgamberin Alihi Sallam. Jo në kuptim fetar, jo, dhe nga saj. Këto ishte e nështruar tërsisht. Mirë, po përshamu të qështje familjare, diskutante me të nga njëre, dhe Aisha ishte e re. Dhe nga njëre nga është ta, jo, habia e situatës me këpë për bisedan, ndodhe me ngritë zërin dhe pejgamberit Alisat. Dhe pejgamberit mirë kuptante, e mshirante se ishte ere. Dhe me një rast, duke diskutu me pejgamberit, e ngritë zërin, a isha nëmbi pejgamberin Alisat. Dhe në atë moment, hynë e bubekri. Dhe ta shtëpia s'kanë qenë të izoluar, si për para, për shambull. Apo, a i sot dhe me ngritë zërin, një tjashtë adere, sa dhe. Jo në atë ko ka qenë tendë, ose ka qenë domthonë në shtëpi me çerpiç ose për shkakun me fije të hurmës e kështu me radhë të trungut të hurmës, ai ishte shumë domthonë e qasme nga jashtë të dëgjosh çfarë po thuhet, jo vetë zërit ta kuptosh se është i nitra apo jo. Dhe kur hyri pejgamberi sa ju vërsul vajzë ti, tha ti po e ngrit zërin e pejgamberit sa kush je ti? E ngrit dorën dhe deshte me ja doni ftakaresh, apo është vajza e tij, normal bija e tij. Po apo më kishte i but. Përveç përballë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kuptim përveç kur shqetësohej ose kur ngacmohej ose kur lëndoi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Dhe ngri durën ndërsa i doli përpara me këtë kush pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Tha illa Aisha, veç Aisha mos e ngacmoi. Atë kuptim nuk lejoj që të afrohet Abu Bekri dhe e mbrojti Aishën nga pejgamberi nga Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu. Dhe doli pejgamberi Abu Bekri nga shtëpia disi si i shqetësuar nga kjo gjendje që vajza e tij po e ngrit zërin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe sa pejgamberi i thon Aishës, a shpëtova për këtë njeri, domethënë kupton ti po e ngrit zërin apo prap, domthonë i maj që po shpëton nga situata. Shikoj këtë situatë për shembull, Aisha rranësh në këtë rast largoje nga mendja se është pejgamber sa burri i saj apo burri i saj. Në këtë rast ajo po ka një farloj fërkim me tan kuptim, e tha zëri po ngjit apo. Do është shumë normale që vajza në këtë situatë të kush më gjet mbrojtje tek baba i saj tash. Po nga se me burrin ka ndodhi farloj. Po megjithatë përkundër kësaj apo Aisha prap edhe pse e ngresë zërin me pejgamber sa pse kishte probleme të ngjallëra, prap e dinte se kjo është mëshirë apo. Prap e dinte se te kjo ka domthon e ka kthime dhe e ka qetësinë dhe e ka prehin e kështu me radhë. Prandaj subhana nuk kishin frikë asnjëherë se do të zbehej rahmeti pejgamberit përkundër situata që kalonin nëpër tokën. Prandaj ishte shtëpi e mbushur me mëshirë, me rahmet, ku në asnjë situatë nuk mungonte mëshira e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ndaj antarëve të familjes. Gjithashtu e sheh mëshirën e pejgamberit alajhi sallallahu alajhi wasallam edhe kur gabon të një antari familjes apo. Dhe si e mësën të pejgamberi sa thëmë, e këtu shi eshin qartas, subhanallah, dhe mëhon gjurë e kështë mëshire të madhe që e kështë e begatuar Allah Gjellora me të pejgamberin sallallahu aleyhi o sallam. Ka një shani, ju që nuk kemi sabër, po atë nështë nuk ki mëshirë të mjartushme me mësu kur dikush nga antari familjes nuk kupton dhe qka, apo, ose kur bon gabim, ose kur shmi ju të pyjtë tika të herë, të i kalan atë dozën e mjaftuar me sabër që nuk e kemi asht të madhe, pastaj edhe nuk e mirëkupton, nuk e mëshiron moshën e tij, nuk e mëshiron kërkesën e tij, nuk e mëshiron nivelin e tij e kështu me radhë. Dhe sa dyshë ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Një natë pejgamberi alajhi wasallam të ndërruzë
shkoj tek Aisha radhiyallahu ta'ala anha, nga sa aty kishte radhën që ishte tek shtëpia e saj. Dhe posa un kalon një kohë caktuar natës, pejgamberi pat përsipër që Aisha ka flajtur. Edhe un grit ngadal, domthonë sikur se Aisha radhiyallahu ta'ala anha ajo nuk ishte tjetër, po bëhej kështu ka flajtur. Dhe pejgamberi un grit ngadal e largoi atë plafën që mbulim e të nga dal, i vishin nëllët nga dal dhe duri nga dal, dhe mund, po të mos kishtë e qenë e zhur Aisha, nuk kishtë me kuptu se ka dal pejgamberi, a që që, dhe mund, që ka, i kujdes shumë, i mshirë shumë, o flanë, qitë, e një kur quat më njës, e merë është maholla nga kërsime ati, nga ruklime ati, e kështë më rrët, rrët, a ku kujdes, e një kur po flanë, një kur nështë është i lodhër e kështë më rrët, a da i shiko, nuk të patë mundësi gruja e ti me e kuptu se për zhjohet, po të mëzishtë aje vetë e zhjuar, atër. O zhjua për i kamërësëm të dole, atër. Ta Aisha si grua, ishte ere, mund, u ngasmua nga një gjurëzise, ku shkoj tash këtë vakë, atër. Asë si kështë dinë, kjo është e njohet, që për i kamërën kështë e më shumë se një grua. Dhe e patë përshime se ka shkujtë në një grua tjetër, dhe dole me e përcilë për i kamërën sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, për i kamërësëm ishte jetuar në Bekije. Bekije ishin varrezët e ashabëve, varrezët e muslimanëve atë kohë. Dhe atje shkoi të bënte dua, të lutej për banorët e Bekijes, për të vdekurit e muslimanëve. Dhe kur e pa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, u kthye, e pa që pejgamberi po kthehet, u kthye edhe ajo. Dhe tashmë ajo vraponte që mos të çete pejgamberin sallallahu alajhi wasallam rrugës atë. Apo pejgamberi pa një objekt të zi ka lëviz. Apo dhe u kthim shtëpinë vet. Kur u kthim shtëpi pejgamberit, thot Aisha, prap hyri i qet, i heku nalla do i qet, u fut në çarshaf i qet. Mirë po Aisha, vetë të fryj nga vrapimi, apo do kishte mundësi ti atë. Edhe pejgamberi tha, e gjë e ti shejtanu ki, kuptim pak edhe të disponimit të atë erë shejtani, apo atë ngacmaj, a mendoj se të mashtron i dërguar i Allah Gjallat Gjallahu. Që ka do në kjo është e përdyshëm, një maspari përdyshëm pejgamberin s.a.s. Përse dalje natës e vetëmuar, kështë e një vargë e primër që realisht ishë nga bim. Në kjo është dashtë, a ishe këto me i bo kështë atër. E pas tjetër e këtë pejgamberin s.a.s. E mirë kuptaj, dhe mund. Dhe nuk e zgjati shumë që të merë tash në pytje, e pse ke dalë, e pse përdyshëm, si kështë dikush të ndi me bo raporte, me bo qështë, me bo, dhe mund, me bo storje nga. E mirë kuptaj këtë gabim, e mshiraj, dhe mund, keq kuptimin e saj, dhe Aisha tha, ja Rasulullah. Pastaj pejgamberi më tha, si sqarim të asoj pse ka dalë, tha, më erë Gjibrili, dhe më tha, Allahu po të urdhëron që të shkosh me bo dua tek Bekija. Më ishte shpallë e Zotë Gjallahu ala, më bo dua për ta. Aisha e kapi këtë meheren, ishte menqëm, dhe ja Rasulullah. Nëse dikush për një vizitant të vdekurit, që ka me thonë? Pejgamberi më kuptoi se do më dal për temën, do më kuptova gabimin tan, se bëj më, apo e nuk tha pejgamberi, ja, ka dal, halos që na kënë këtë parë. Apo, halos që na saruna, ka thonë pse duhet, pse dyshove, apo më shiroj. Apo, e pastaj e harroi këtë temë, nuk u mor fort me kët. U kthye në përgjigje dhe mësoi mirë më të mirë. Kur dikush shkon tek vëri dhe thotë selam aleikum ahli diyar, ai lutet që është për të vërë, do shkon duke dhënë selam, duke bërë dua për ta për falje, duke marrë mësim të duhur nga varrezët e kështu me radhë. Prandaj shikoj këtë tim kaq të bukur të këtij gabimi, të këtij lëshimi që ndodhi me gjithë mëshirë, pa ndonjë arrogancë, pa ofendim, pa lëndim, pa marrjen pyetje, pa sërime të ndoshta detajzuara që mund të shqetësonin të asaj raport absolutisht apo. Gjithë ato i kanë dhënë me çfarë? Me mëshirë. E mirë kuptoj, domethënë pejgamberi sa selam dhe me mëshirën e saj, ose me butësi dhe me mëshirën e saj Aisha radhiyallahu taala anha. Gjithashtu të rrëzër gjemë familje pejgamberit të mëshirë ndaj fëmijëve aftën. Ndaj ndatë që pejgamberit me konë namaz edhe me hipë në qafë ti, një për të ti Hasani dhe Hosein dhe me lujtë me ta dhe nuk zhojnë nga sejgjde ja, diri sa nuk përfundon një lojnë aftën. Paramena rente i përkullin sejgjde, diri sa fëmijët lëzën bi qafën e ti aftën. Ndaj, dhonë, këtë mas me konë këto transmitime, kështë cakta që i mbitbino që i kanë arme zi gjithë cakt, nuk mund nuk është me kuptu se dirin këtë mas, pejgamberi është tolerant të dikush që të hip të në qafë. Anë ishte, pse? Mëshirant të apë. Madi njëherë duke lëzër me njësa fëmi, një njëri nga lërë kështar me e pyjtë, kërë e pa,
u befasua. Tha, ja Rasulullah, ti pëllum në fëmi? Vëllaj, tha, dhejt i kam edhe asë një se afroj. A të kopë që e në burnia se ka kështu? Që është lumë burin me fëmi? Qëfar tha pejga mësat? Tha, e qëfar të bëjë une, kër Allah e ka nëzirë rahmetin nga zemë rejot, kër shki ti rahmet, une së tëmë tjekë e rahmet, kër i gjithë më shirëshmi së të ka dhonë që me dhonë rahmetin, në në këthej këtë loj me fëmi, me qëka, me, e këthej të rahmetin, këmë shira, i ka njerë do njerë, subhanallah, i kësha dvrajt, arrogant, se mirë kupton që fëmija kone me lujt, apo, dënë të gjithë me kone në nivellin jetë të sërëzitetit, me përtu njetë problemet, me përtu njetë nga rkesët, fëmija si përjeton këtë probleme kështë apër. Fëmija nuk i përjeton njetë ngore që i kiti apër, asë nga rkesë që i kiti. Ajë dënë mshirë, ajë dënë dashni, ajë dënë respekt, ajë dënë dhimshmëri, ajë dënë ngrohësi, ajë nuk i dinë të nashtë të tua ngore të tua kështë mëllë. Dhe në kësë kurse e kemë problemet dhe nga kërë që kemi jashtë shtëpis i bartim edhe shtëpi edhe disi kriot një ambient i këti problemi nga problemet që kemi nështëta jashtë shtëpis. Nuk duhet me silë të lashët e rrugës e të punës që kitë e kështëpijave. Antarët e familës presin mshirë, presin dashni, presin disponim, tjera të lejti me vetën tënde më marë kur del nga shtëpia jota. Ta i pegamës të lënse me fmi. Madje edhe nga njerët më honë bëj pjesë e lojës e tyre. Si kur që ndodhi me vlaun e Enes ibn Malik, ka pas emin Nugajr, Umejr e ka pas emin, Umejr, radiallahu ta'ala anhu, ishte i vogël, edhe kështë e pas një vram që duke lutë me ta për i ka ngorë. Dhe aj të shmija të kek qyë, duke lëviz, që qyësh ngorë dhe pësës për lëviz, e shmërzit. Parëmëna, fëmija e shmërzit me një vram që i ka ngorë, punë e madhe të ke fundit, të thonë. Krasim me qëka kështë e të lashe për e kamerësëm, ka pa mësë jasë mësë me e pa fare bële, atë të cmi të lujtë. Po kërë e pa që ishë mërzit, dhe ja, Umejr, ma edhe fealën në gajrë, apo, Umejr, qëka o punët këtë zogë, pëse në gurë, shiko, i dhe më njëpë të një farloj për krahje, ngushlimi, e ta shqka, pëse ka ndodhë, po thuj që s'ka asë një gale të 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 për e kamerëm pas vram që ne me njerëzit për e sjetër. Gjithashtu, po të mëhen me antarët e familjës, dhe që anti, dhe me fmi, ku lëste me taj mirë kuptan të lejën, dhe që të bëjnë a që duke në një kujtetre kështu më rapën. Dhe gjithashtu, të vëzër, edhe më shëllën të edhe antarët e familjës në kuptimin e angazhime, më pëtën, edhe obligime, më pëtën. Pegamonën kështë shumë obligime, dhe jorë dhe e tërë familja e ti, angazhohej për me qenë shërbim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke pasur për këto ngarkesa që kishin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bëi pjesë e shërbimit në shtëpinë e tij. Rahmat bash. Ata si kusht thotë Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi khidmati ahlihi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte në shërbim të familjes së tij. Mund pasuron të kasullën qëpë të tishtë të ti, parëmëna me pa pejgamës me gjilpone me pejtë të kepa. Kështë të pejgamës, qëka kështë me thonë me pa të kepa? Sështë me parëmënu kjo për. Na do punë që i bënd të pejgamës të përrismëri, na si parëmënojmë njëherë njëtë me i bënda. Apo, se na e cënën burnin, e autoritetin, e shumë tjera, apo. Kështë të pejgamës të bënda me metë. E shëtë që është e sparimi këtë punë, e shëtë që e sparimi këtë, i bënd të vetë, nuk priste që, desu, apsu, vetë i bënd të vetë. Ka se ishtë i mshirë, shumë mishkuptante. Vend të i lodër dhe thënë të akate që kam në ngërën, s'ka kojë, hajnë i shalo, bënd të me fletë, ishte i letë. Apo, zojnë më në gjësë, thënë të akate që ka në shpirë, thësë, ja Rasullullah, kojës të nga përgatitë. Hajnë i propon gjinaj, më thënë. Që ka ishte i rahmet, mirë kuptante, qëfar du të bënde dikush për njerëzve, apo, nëse veç një kërkes nuk i plëcohet, apo. Asë nuk do të pësta, a keni lodë, a keni pasë mundësia, që ka ndodhë. Ajnë dënë një kry punë të ti, së më rëndësi pastaj që ka ndodhë për teksa jepë. A pse pejgamberi nuk i bën të këto nga kuptimi që është obligimi i burrit me i bën. Nga kësaj, veç nga aspekti i rahmetit. Kur kështë mundësi gjindej, ishte afër familjes së tij. Po ata e mirë kuptonin kur ai ishte i ngarkuar atë. Ata ishte një familje që shkëmbënin mëshirë ndër sjellës me zëta apo. Nga se rezultante me mëshirë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj të vëzhgoj mëshira mes antarëve të familjes, mirë kuptimi dhe bashkëpunimi mes tyre është shenjë e një familje të ndërtuar të formuar si duhet, një familje begatuar nga Allahu xhallahu xhelaluhu. Mirë, po mos ket rahmet, domthonë mos ket te kalim, mos ket mirë kuptim. Kjo është padyshim nga shenja se
domthon kanë këto familje me u kthy tek Allahu, u pendu me për sugjen me këto me radhë. Andaj kryen disa aspekte që tash shumë pakta vallahi, shumë domthon simbolike që dëshmojnë rahmetin e pejgamberit sallallahu alaihi dhe familjen e tij, e shumë të tjera që domthon nuk mundesh me gjithë ndryshe pejgamberin e familje pas duke shkëmbyr dashuri me antarët e familjes, rahmet me ta, afërsi dhe mëshmëri, bashkëpunim, e kështu më ratë. Realisht ishë një familje, që kështë e kemi cikë edhe në takimin e kaluar dhe përdu me përbim me ta. Në aspekt një ashtën, po, ishte një shtëpi e ngusht, nuk i zinë të gjithë, apo ishte një, nështë një sofër shumë modeste, kalon të me muaj dhe s'kishtë nështë ushqim esencial me ngrënë. Mirë po, ishte shtëpi e ndërtuar me dashuri dhe me mëshirë dhe kjo e bën të jetën e lumtur dhe kjo e bën kuptim jetës për lëm të është vallahi fatkeqësisht shumë familjeve që jemi sërur nesër apo si njerëz të kësaj kohe që është kimi shumë e bollë mos ka rahmet mos ka rahmet ndërsa burrin e gruas gruaja dhe burrët ndaj fëmijëve njerëz që interesat e tyre kryen gojët e tyre kanë harruar domthon me të afërmin apo stonë për me klarin e kësaj rrot a kimi në për mëshirë. Kemi një për dëshmëri, kemi një për dëshmëri, ka se kja e bën jetë interesant, kja e kuptim jetës, dhe kja e bën raportin e këndë shumës antarët të familjes, e modelin matë minë këtë të me kemi kë, Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu Jallahu ala, në dhe është dëshmëri dhe respekt, dhe Allahu e lësim me zbitë mshirë dhe bucim bi familje tonë, bi zemra tonë dhe gjithë bi shëqërin tonë. Allahu në mshiroft dhe Allahu në gjallahu ala në ما كاش بده فن زوتي روح الله يشكو بريفت وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.